Në vigjilje të Pashkëve katolike arqipeshkëvi metropolit të Tiranës dhe Durrësit, George Frendo, bashkë me urimin për festën i bëri një apel dhe klasës politike. Si një barish shpirtëror, tha ai nuk mund të hesht përballë kësaj situate kritike dhe të tensionuar. U bë apel të gjithë politikanëve, kanë detyrë morale të angazhohen për një zgjedhje të drejtë dhe të shqetësohen më shumë për të mirën e përbashkët, se sa për pozitën që kanë. Situata tashme është shumë e rëndë, por më shumë të zgjas, më shumë të meda, do të jenë pasojat për popullin. Ne nuk duam vetvrasje në kombit. Kleriku i lartë katolik ju referua shembujve të paqes të përcjella nga Jezusi për të paralajmëruar opozitën mbi pasojat e protestave të dhunshme. Atyre që protestojnë me dhunë dhe vandalizem, Jezusi kujton fjalet e ti drejtuar Pietrit, kur i tha, të gjitha ta që rrokin shpaten, nga shpata do të vdesin. Dhe atyre që kanë autoritet politik, i kujton se në darkën e ti të fundit, pasi i lau këmbet e apostujve, u tha, ju dash shembul, që si kurse ju bëra unë juve, të bëni edhe ju. Përfaqësuesit e popullit duhet të jenë shembul për popullin. Në mbyllje të fjalës, George Frendo uroi besimtarët katolik duke nënvizuar se ngjallja e Krishtit jep shpresë kurajo për të përballuar problemet. Ndërkohë në mesnat, besimtarët katolik marrin pjesë në meshën e madhe për të vazhduar të dielën me drekën e Pashkëve.